Tash më edhe regjia e filmit në Kosovë ka edhe doktorantin e parë në këtë fushë dhe sigurisht se kjo është një rast për të shënuar dhe ne kemi vendosur që ta diskutojmë në studio pikërisht këtë arritje të regjisorit Bekim Sele. Përshëndetje Bekim, mirë se erdhe në studio. Mirë se të uroj për këtë arritur që është e jotja personale, por është gjithashtu edhe e komunitetit të artistëve regjisë filmit në këtë rast. Mirë faleminderit. Çfarë do të jesh një doktorant i palë, themi, në vendin tonë? Fillimisht, ka qenë një sfidë shumë e madhe, sepse në Kosovë, ne, si që dim, brenda Universitetit të Prishtinës nuk ka një shkollë doktorale, e cila merret me fusha specifike të filmit. Në fakt, këtu mungojnë edhe doktorantët e filmit, e në përgjithësi edhe doktorantët në fushat e artive specifike. Dhe kjo ka qenë njëra prej sfidave që neve na është dashur pasaj me shiku pak ma gjërësisht, me i bo një hullumtim brenda universiteteve të regionit dhe rajonit më qërë, për të shiku se ku ka mundësi dhe potencial për të vazhdu me studimet e doktoratës. Dhe në fakt, pas dy viteve, një periudhë gjatë që ka zgjatë, të hullumtimet të këtyre universiteteve, kemë vendosë ma në fund që po me vazhdojmë studimet e doktoratës jashtë vendit. Dhe sigurisht se ka qenë periudhë e vështirë me shumë angazhime dhe me sigurinë fokusuar dhe themi në kohën më të madhe tek çështja e doktoraturës që sigurisht se ka kërkuar shumë impenjim. Në fakt, shkolla doktorale në artët dramatike në përgjithësi ka një periudhë 3-vjeçare që lyp një përkushtim të madhë. Për brenda kësaj periudhe kërkuat që të ketë një shumësi të promovimeve, për brenda aty, pasaj të konferencave shkencore, brenda dhe jashtë vendit, pasaj kërkohet edhe pjesa teorike dhe pjesa praktike. Si kombinim, shkolla doktorale ka, do më thone, me programet e reja tash që janë së fundi, si pas sistemi të Bolonjës, kemi ku fillohet me 6 provimet e para elementare. Aje që ka është të përërëndësishmë, se në shkolla doktorale tash të arteve, na për brenda kemi edhe lëndën e metodologjisë e ullumtimit, që në fakt në fakultetet e arteve këtu në Prishtinë, unë e edhe më zhërë, kur fillon studimet e bachelerit, kjo lëndë mungon. Pasaj mungon në master, e që do duhet tishtë, sepse ne nuk kemi mundësi të amarem një gradë të master, nëse një kandidat në esens nuk e një metodologjin e ullumtimit. Se në fakt ajtë duhet mësohë se qka duhet të ullumtëj, pasaj të pregaditet për të shkru. Dhe këto provime realisht ndikojnë në formimin e karakterit të një doktoranti. Kur jemi të pjesa e shkollës doktorale, fillon, dhe më thonë, cikli pari i studim, dhe më thonë, cikli tretu i studimeve që ka përmbajtje një periudhë 3-vjeçare, ka pjesën e parë të provime në tërsi prej 6 provimeve elementare. E para është metodologjia e ullumtimit, pasaj ndahet me metodologjin e ullumtimit në artë, pasaj vazhdohet me etikën, moralin, sepse një kandidat për të marrë me artë dhe për të studiu punën e tjetrit, në faktu të kuptoj një etikën dhe moralin e punës. Pasaj vazhdo në pjesat praktike e në lëndët tjera teorike, menagjimi i kulturës dhe artit, pasaj futemi në pjesën e regjisë filmet dhe televizionit, pasaj vazhdo në pjesën e teknologjisë e filmit, prodhimit, që është tepër e nësishëm, pasaj për brenda këtyre prodhimeve, vazhdo në punimet seminarike të shkollës doktorale, që në po ashtu të rënsishme, në tërsi janë diku 4 seminarët e shkollave doktorale, që kërkohet me më pregadit, që fillimisht kandidati doktorant pregaditet që të hullumtoj punën e tjetrit. Pas kësaj vazhden 3 konferencat shkencore që janë përbrenda shkollës doktorale, që organizohen përbrenda nga vetë studentët e doktorantët. Pas taj janë edhe 2 konferenca jashtë venit që duhet me marrë, jashtë shkollës doktorale, dhe më thonë pjesmarje, ku duhet edhe botimi tyre tjetë. Dhe kretë në pjesën e para fundit është pjesat praktike, që bëhet një hullumtim, po pjesa praktike nuk ka karakter subjektiv, ka karakter shkencor, sepse nuk trajtohet vetëm një film ku ne kemi një ide, një sinopsis, një tregim të realizim atë film mbi bazën e ideve se shka na mendojmë atë film, po ka një karakter shkencor. Kur thëmë karakter shkencor, do më merët një tem me rëndësi të veçantë, sidomos në pjesën e teorisë dhe estetikës e filmit. Edhe në këtë rastu në pjesën praktike kam trajtu simbolin, që është një simbolin në film, që është një që i takon botës e estetikës e filmit, e cila është trajtu nga fillet e parat e Freudit, pastaj të Jungut, pastaj kemi dalë të klasikët e
mbajtë të filmit, do më thonë prej Orson Welles-it, Kubrick-ut, Tarkovskit, dhe na e dim se Stanley Kubrick është baba i simbolizmit. Do më thonë, pas ta kemi hyrë, kemi trajtu një rast konkret në Kosovë të simboleve që ka, pra, që ka përdur në film. Okay. Dhe kjo pas taj lidhët me pjesën teorike këtë në fund. Do më thonë, kandidati fillan e trajton pjesën e vetë të punës në karakterit shkencor në pjesën teorike. Mm-hmm. Dhe kjo është një tërsi e shkollës. E themi që kjo është shumë edhe vetëm ta dëgjosh apo ta sqegosh kështu edhe para mendoni punën që kërkohet në fakt në praktikë dhe në teori që përmendet. Sa larg uftove nga Kosova për ta marrë këtë titull, në cilin vend i ke përfunduar? Në esencë fillimisht kam vënë hulumtime në Zagreb, pastaj në Sarajevo, kam shikuar edhe në Universitetin e Vjetër të Minijut në LMU, pastaj kret në fund fatmirësisht që na ka ndihmu që dhe kose e atitë pak ma ullët e studimeve. Kemi hasë në shkollën doktorale në Shkup, ku është në shkollën doktorale të Shkupit, në Universitetin Shtetëror Shën Kirili, ku atje janë akreditu disa profesorë që kanë studiu doktoraturën, kanë përfundu jashtë vendet, dhe pasaj në këthy kanë hapë programin e doktoraturës. Dhe kjo ka qenë një fatë e mizë, pëse kemi Maqedoninë e Veriut shumë ofër, dhe kam vazhdu në Shkup. Kemi qenë 3 student, 2 profesorë kanë qenë brenda të fakultetit të Shkupit, që vetë ata kanë fillu studimet, dhe unë prej shqiptarëve. Dhe ta mendosh që Shkupi, Maqedonia e Veriut është ka qafër, me gjithatë ne nuk është se kemi si shembull le të themi dhe mangësit që janë sot në fakultetin e arteve janë të mëdha dhe ne që nuk kemi të asaj fushë mund të identifikojmë disa prej problemeve dhe ndoshta ju edhe mund të na tregoni më shumë, ndoshta një prej problemeve kryesore që mund të ketë është mungesa e stafit të specializuar le të themi, do të thotë nuk ka asnjë doktor deri më tani që jeni ju dhe që ende nuk jeni angazhuar me sa e di në fakultetin e artit. Janë zakonisht ata që përfundojnë studime në fakultetet të tjera, edhe masterin edhe të tjera, dhe më pas ta i inkorporojnë, le temi, me lëndët në fakultetin e artit. Në esencë, unë ka 4 vite që jam i angazhuar në fakultetin e artit në PEJ. Dhe presë që këtë vit, do më thonë, të filloj nismat e para për të angazhu në UPU. Këtu ne nuk kem doktorantët e filmit, dhe ajo që ka është edhe ma sfiduese është sepse brenda fakultetit të arteve ne nuk kemi, jo që nuk kemi doktorantat e filmit, po nuk kemi as bibliotekë. Atje nuk kemi as literaturë të filmit. Do më thonë, unë vazhdoj me qenë shumë i çuditshëm se si ka mundësi një kandidat ta përfundoj masterin atje dhe mos të ketë atje një doktorant i cili u theq punën e pjesës teorike. Si ka mundësia e ta shenoj një punim atje, ku në esencaj du të anjof njërë se qka është abstrakti, qka është përmbajtja, qka janë hipotezat, qka është kontributi shkencori ati punimit që studenti merët me pregadit. Që janë paka shumë bazike. Po që janë bazike ato elementarë nëse cilën katedrë të UPS atje në drejtimet tjera. Dhe ne nëse nuk kemi kandidat atje të doktorantëve në pjesën e metodologjisë, urëmtimit, ne kemë mundësi që ta bëjmë një bashkëpunim me katedra tjera të fakulteteve, brenda UPS, sepse kemi profesor shumë të mirë, kemi mundësi që, për shembull, në rastin konkret, ne në Shkup, studimet e lëndën e metodologjisë, ulëmtimit të artit, e kemi ndjek të gjithë studentët, pa më parasysh kush ka qenë, mjek, filozof, teolog, sociolog, farmacist, kushdo që ka qenë që ka vazhdu studimet e doktoratës, ne kemi qenë të barabartë para profesorët e metodologjisë, sepse aty njerët bëhet shkanimi parë, pas të edhe në lëndën e etikës, ku njëri ju mësot se si mos të ketë kujdes në plagjaturë. Dhe aty kemi qenë të gjithë studentët e barabartë, qoftë mjekët, qoftë artistë. Dhe pas taj kemi vazhduna me lëndë të tjera cilat jemi këthy në shtëpit tonat e studimeve, në rastin konkret në shkollën e artit. Aty kemi fillu pas taj në lëndët bazë që kemi pasa në esencë, bazët e para e kemi marrë prej metodologjistë, aty ku kemi fillu këtu të na, kjo më nganë, dhe ajo qka është ma, edhe ajo la ma e çuditshme është sepse disa prej kandidateve këtu në realitet vazhdojnë studimet në katedrat e letërsisë dhe pas taj marrën tituj kinëse që kanë studiu pjesët e artit dhe kjo nuk ka kuptim. Sepse aj që ka studiu botën e artit, aj e din që nuk ka mundësi që letërsia të këtë prafrimet në dha me artit. Atje mund të merë temën dhe të trajtëm, por nuk ka asni. Në teme që arti shumë specifik edhe... Po, arti specifik se në esencë neve sot filmi ma nuk shikot. Filmi sot dhe për mes filmin ne edhe mëse.
filmi nuk është vetëm shikim, është edhe dëgjim edhe mësim. Është mesazh. Mesazh edhe na dim që secili qytetar, secili fëmijë, secili prindër ka një minikën e madhe në xhepin e tij. Dhe duhet ta mësoj kulturën vizive. Neve na mungon kultura vizive. Na mungojnë revistat shkencore që trajtojnë filmat. Neve na mungon literatura në film. Nuk ka përkthim të literaturës mirë fillt. Ne nuk kemi sot në Kosovë as kritik të filmit. Ne nuk dim çandra kinematografike kur punon një film, kush do t'ja bëjë nesër një kritik të mirë fillt. Dhe nuk ka një plan nacional. Se cilat janë politikat e asaj qendrës që çfarë filma na duhet përgatisni atje. Po ka shumë mangësi. E kuptoj. Ndërkohë përmendet që do të nisësh sigurisht me të drejtë angazhimin për të kaluar në UP. Ndërkohë ke frikë se mos jesh i super specializuar tashmë për pozitat që janë këto, po, sepse e di, po ironizoj pak me rastet e shumta që i kemi hasur kur më pastaj ndonjëherë personat kompetent na kanë ikur edhe nga Kosova për shkak të mundësive të pakta që i kanë këto. Në thënë drejtën, punë ka 2-3 vite që kam fillu një kaus për brenda fakultetit të artëve atje, që nga rregullorët që i kanë për brenda. Dhe tashmë, ma në fund vitin e kaluar është aprovu një rregullore cila jep specifikisht jep të drejtë njëherë doktorantit. Të më thonë, në që se dy kandidat aplikën për një mësim dhanës për brenda fakultetit të artëve, për parësi ka njëriu që ka të përfundum shkollën doktorale. Në munges të ti vinë të tjerë. Të më thonë, kjo është zgjidhë me rregullorët e brendshme. Një mangësi që kena për brenda fakultetit sot, ne kena pjesën e rregullorës së jashtme, e cila ala nuk arrit mu përmisu. Po ajo çka është më rëndësi, rregullorja e brendshme vetëm se e ka zgjidhë këtë situatë, do të thonë ka në fusha specifike kandidati i cili ka përfunduar shkollën doktorale ka përparësi. Po qëllimi im është që nëse po supozojmë të ardhmen do të jenë pjesë UP-s në Fakultetin e Arteve, aty të fillojmë përgatitjet për hapjen e programit të shkollës doktorale, që ne të përgatisim studentët që ta eksplorojnë dhe shkruajnë historinë e kinematografisë në Kosovë. Sepse edhe sot e kësaj dite nuk kemi librat mirë fillë që flasin për kinematografinë në Kosovë. Sepse edhe ato pak librat që janë që kanë dhënë disa prej atyre një kontribut të madh, ne nuk kemi librat cilit kanë karakter shkencor. Kanë një përmbajtje metodologjike shumë të fuqishme, të cilat do të shërbejnë në Fakultetin e Arteve si referenca për literaturë. Ndërko, ajo që vrejtë si munges është edhe një institucion i mirë fillë i filmet, a ka shpresa, a keni shpresa se kjo do të regulohet nështë ta brenda një periudet të shkurtër? Ta shmë kur dhije se ka ndalë filmat të mirë dhe nga Kosova, të cilëve ju është bërë vendje dhe në për festivalet e njohur prestigjës botëror të filmet? Ajo është më ka bo për shtypje te për në film kulturën, kur thëllohet njëri ju pak në studime, është kritiku dhe teoreticjant i njëtën koha që nga filozof Bela Balash, ku thot, është të çuditshme se kur e pyesim njëri, a e njef Beethovenin, dhe a e në që se thot nuk e njof, a e befasohemi, si ka mundësi që një kompozitor të njof Beethovenin, më sta njof. Kur e pyesim për Griffithin, njënim për njerëzve themeltarë të filmit, thot, askush nuk çuditet pëse nuk e njef. A në esens filmi përfshin të gjitha artët për brenda. Ka dhe muzikën, ka dhe letërsin, ka dhe pikturën, ka skulpturën, ka të më thonë pjesën teatri, përfshin të gjitha përbrenda filmet. Dhe ne sot, edhe në ciklin e ullet, edhe në ciklin e mesën, nuk kemi asë një platformë ku mësot kultura e filmet. Dhe unë mendoj që ndoshta është momenti dhe koha që të përgatitën se para prakish për të hapë një institut, për shembull i filmit, do t'jenë se paku 3 kandidatë të shkollët që kam përfundu studimet e doktoraturës. Për të fillu projektin, pasaj e duhet si projekt me kalu në Ministrinë Arsimit, pasaj e njëta duhet dërgohet me kuvend, për të kalu, pas mundësi që na të kemi institutin, që pasaj se cili kandidat master që përfundon në Fakultetin e Arteve, dënë që të merët me punë studimore, disa mund të vendosen të bartën në institut, dhe të fillojnë atje si asistent, dhe pasaj të fillojnë edhe të kualifikohen dhe ma tepër, sepse qëllimi i shkollës doktorale në esencë është që njeriu të futet në botën akademike dhe të mësohet ta ulëmtoj në mënyrë më origjinale edhe punën e vetë edhe punën e tjetrit. Dhe unë mendoj që na kemi pak mangësi në këto, po do të ishte shumë mirë që të kemi na një institut filmit. Sigurisht.
Mirë, ndërkohë unë për të falenderoj shumë që gjithë e kohë pjesh pjesë e programin tonë dhe shpesoj që të kemi mundësi të takohemi prapë dhe të flasim edhe për të tjera planet të cilat tashmë si doktorandi parë i regjisë të filmit edhe mund t'i keni. Faleminderit shumë. Ju faleminderit shumë. Ishte shumë gënaqësi t'ju kisha në studio. Të nderuar shikues, do të vazhdojmë tutje me kronikën e librit. Dua t'ua përcjellim tani 5 vepra që i kemi radhitur në vitrinën e librit këtë javë. Alketa është ajo që rani cilë dhe holësit.